Kishës të jetë ndikuar nga zbulimet më të fundit shkencore. Në vitin 2002, anija kozmike Marsi zbuloi disa rezervuar kolosal akulli nën sipërfaqen e planetit Mars. Prania e akullit dhe mundësia e ujit sugjeronte që jeta mund të ekzistojë, madje edhe të krijohet në një planet tjetër. Pas dekadash me shuttle kozmik apo robot hapësinor në orbit, ideja e kthimit të njeriut në hapësirë, në Mars dhe përtej, ndezi imagjinatën. Kjo riktheu nocionin se njerëzimi dhe qenjet aliene ishin takuar edhe më parë. Në vitin 1968, vetëm një vit para fluturimit epik hapësinor të Neil Armstrongut, u botua një libër që ndryshoi përgjithmonë mënyrën se si shumë pjesëtar të komunitetit shkencor, fetar dhe krijues e shihnin planetin e tyre mëm. I shkruar nga autori zviceran Erik von Daniken, libri Koçite Zotave përpiqej të provonte se eksploruesit italien e kishin vizituar tokën qysh mijëra vjet më parë. Kur isha djalë i ri, u arsimova si një katolik i vendosur në një shkollë katolike me konvikt. Atje na duhej të përkthenim pjesë nga Bibla, nga greqishtja në latinisht, nga latinishtja në gjermanisht. Për shembull, te libri i parë i Mojsiut thuhet: para se Zoti të zbriste në malin e shenjtë, Mojsiu u urdhërua të ndërtonte një port rreth malit, përndryshe izraelitët do të dëmtoheshin. Unë u trondita. Mendova se kjo nuk ishte e mundur. Mendova se Zoti im nuk do të përdorte kurrë një port për të mbrojtur veten apo Izraelin. Për çfarë po flasin këta? Pikërisht aty nisi puna. Fillova të lexoj mijëra faqe për fillimet e feve dhe çdo mitologjie. Është gjithnjë e njëjta histori. Sigurisht që kanë emra të ndryshëm, heronj të ndryshëm. Dikush zbret nga qielli tek njerëzit. Paraardhësit tanë nuk mund ta kuptonin, dhe ata besonin se këta ishin zota. U trondita. Atëherë bëra një pyetje. A ka mundësi që njerëzit primitiv të jenë ndikuar nga jashtëtokësorët dhe jo nga zotat? Nëse është kështu si sugjerova unë, ku janë provat? Kështu që nisa të kërkoj të paktën të dhëna, edhe këtë kam bërë 45 vitet e fundit. Kemi provat pikturuara, kemi artefakte, gjetje arkeologjike, dhe kemi atë që na vjen përmes gjithë letërsisë. Janë qindra të dhëna që nuk mund të mohohen më. Kjo do të thotë se kemi nevojë për shpjegime të reja rreth origjinës njerëzore. Mbase nuk jemi vetëm ne në univers. Mbase qenjet ngjashme me ne erdhën në planetin ton nga një tjetër planet, diku gjetk në kozmos. Unë vetë mendoj se kjo është një ide shumë e mirë. Një popull i emocionuar arriti të gjente një mënyrë të re për të parë të kaluarën dhe qytetrimet e saj të lashta. Teorisë u shtua dhe kjo imagjinat moderne rreth hapësirës. Libri Koçite Zotave bëri shumë bujë, që në një pjesë të madhe u nxit nga përgjigja që u duhej dhënë librave si Duna i Frank Herbertit, serialve televiziv si Star Trek apo filmave si 2001, Odiseja në hapësirë. Ishte koha e dur, sepse të gjithë flisnin për udhëtime të mundshme në hapësirë, për mundësinë e ekzistencës së jashtëtokësorëve. Ishte një mrekulli kjo që po ndodhte, por nuk ishte e planifikuar. Pas botimit që një gazetar zviceran i bëri çdo javë librit Koçite Zotave, më shumë se 10.000 kopje të tij u shitën para se ai të dilte në treg. Në fillim libri u bë një bestseller në Zvicër, pastaj në Gjermani dhe më pas në të gjithë botën. Ai u ribotua 10 herë. Ishte e pabesueshme. Në vitin 1970, u shfaq në sallat e kinemas një dokumentar. Ai u ndoq nga 10 libra që u shitën mas, ndërsa legjonet e fansave dhe mbështetësve të tij shtoheshin gjithmonë. Libri Koçite Zotave pati një ndikim shumë të madh. Ai u foli njerëzve që duan të besojnë. Kur isha djalë i vogël, Koçite Zotave ishte një prej librave të parë që lexova. E shqeva atë libër, e treta nuk isha të ngopur me të. Unë e dashurova atë libër, sepse ai hapi rrugën mira pyetjeve. Von Danikeni mund të tregonte për shumë anomali në histori, të cilave arkeologët më të mirë në botë nuk i përgjigjen dot. Ai pati një ide të rrihet përthuajse 80 kilometra. Figura dhe forma të panumërta gjeometrike dekorojnë peizazhin e këtushëm. Fluturon mbi shkretë të tjerë dhe shikon disa vija. Vijat duken si pista e aeroportesh. Ato nisin dhe mbarojnë befas.
Me e gjata prej tyre është 33 kilometra, plotësisht e drejtë, edhe pas një kthes. E pabesueshme. Ajo përfundon në një prej këtyre pistave. Në përzierjen e vijave të mëdha dhe atyre më të vogla dallon figura gjigande. Figura peshqish, majmunësh, merimangash, orangutangësh. Ato janë kaq të mëdha sa që mund t'i shohësh vetëm nga lart. Njerëzit apo dikush i ndërtoi ato qindra dhe qindra vjet më parë, mbase edhe me mijëra vjet më parë. Ato mund të jenë shenja të tipit tunja tjeta ju atje lart. E ja ku jemi, e kjo është e rëndësishme. Disa shpjegime të diskutuara sugjerojnë që vijat mund të jenë përdorur si kanale ujitjeje, si kalendar gjigant astronomik, apo thjesht si rrugë të përdorura për rritet fetare. Të shikosh Nazgën nga lart, duket si një aeroport. Ashtu duket. Aty ka shumë vija të gjëra që duken si pista që vendosen mbi njëra tjetrën. Por kemi edhe vija shumë të gjata gjigante që vazhdojnë për kilometra të tëra mbi lugina dhe male. Edhe njëherë, të vjen ideja se njerëzit janë ata që i kanë krijuar këto. Por për çfarë arsye? Mos është për t'u treguar zotave dhe mjeteve të tyre ajrore që duhet të ulen aty? Ne nuk kemi asnjë ide të saktë pse njerëzit e kanë bërë diçka të tillë. Duket sikur ata përpiqen që t'u dërgojnë sinjale njerëzve që janë lart në ajër, në hapësirë, apo që fluturojnë mbi planetin ton. Gjatë luftës së dytë botërore, trupat ushtarake amerikanë ndërtuan baza ajrore në disa ishuj të izoluar të oqeanit paqësor. Por banorët lokal, që nuk e kishin parë kurrë teknologjinë e përparuar, pamja e zogjve gjigant prej metali që uleshin në tokë, krijonte idenë e zotave që e kishin shndruar tokën në një ndalesë ndërplanetare. Ata shinin avionet e mëdhenj që uleshin dhe kjo ishte një teknologji që thjesht shfaqej nga qielli. Ata nuk e dinin se si funksiononin këto mjete, por ata i shihnin që uleshin. Çfarë u pëlqente te kjo? Ata merrnin gjëra falas, merrnin furnizime. Kur lufta mbaroi, të gjitha këto pista u braktisën dhe të gjithë ikën, por banorët e ishujve kruan kokën dhe i than vetes, a nuk ishte një mrekulli kur avionët vinin nga qielli dhe na jepnin ushqime? Prandaj atyre u pëlqenin ngarkesat. Fe të tëra u krijuan nga kjo. Priftërinjtë e tyre u thoshin këtyre banorëve se ata ishin paraardhësit e tyre të vdekur që u dërgonin furnizime. Atëherë banorët vendas nisën të shkonin tek pistat ajrore të braktisura dhe të ndërtonin avion prej druri, duke menduar se kështu do t'i bënin avionet e vërtet të ktheheshin sërish nga qielli dhe t'u sillnin ushqime të tjera. Mund të vini re se si analogjia me avionet modern shkon për bukuri me skenarin e astronautëve të lashtë. Diçka e tillë mund të ketë ndodhur edhe në të shkuarën dhe fe të tëra të jenë krijuar rreth astronautëve të lashtë. Por gjeoglifet gjigande nuk janë misteri vetëm në Nazca. Unë kam fluturuar për ditë të tëra mbi Nazca, duke u varur jashtë avionit dhe duke filmuar. Kam rreth 4000 foto të Nazcës. Kjo është e habitshme. Kjo është një prej fotove që vërteton se ky mal u sheshua në mënyrë artificiale. Atë mund ta krahasosh me malet që ka afër, të cilat kanë maja. Por ky është i sheshtë, edhe kjo është e pabesueshme. Kjo është një prej fotove më të çmendura që kam bërë në Nazca. Çmenduria e vërtet janë mbeturinat. Mbetjet e asaj maje mali. Ato janë zhdukur. Nuk gjenden asgjë kundi. Nuk janë as në luginën poshtë dhe as kund në zonë. Çfarë ndodhi me to? Të gjitha malet rreth e rrotull kanë majat e tyre. Mund t'i shohësh. Por kemi malet të tjera që janë sheshuar si tryeza dhe sipër kanë vija, të cilat duken si pista ajrore. Një tjetër pyetje është, pse vizitorët alien do të tërhiqeshin nga shkretira e thatë e Perus? Le të hamendësojmë se një anije kozmike ka mbritur në planetin Tokë. Qënjet brenda saj duan që të zbulojnë me shpejtësi se nga çfarë përbëhet ky planet.
Nazca është vendi i përsosur për të vizituar, nëse kërkon mostra shkëmbinjsh për të bërë eksperimente. Sepse edhe sot e kësaj dite, Nazca është një prej vendeve më të pasura në botë sa i takon lëndëve të para. Atje mund të gjesh gjithçka. Aty gjen ar apo uranium. Aty është biblioteka e planetit Tokë. Shko në Nazca dhe zbulon menjëherë se nga çfarë përbëhet planeti ynë, sepse aty gjenden në sasi të mëdha të gjitha lëndët e tij bazë. Pse nuk mund të besojmë që kjo është thjesht shprehje e një impulsi krijues? Kaq e çuditshme është të besosh se banorët lokal në Peru donin të krijonin disa vepra arti të mëdha? A mund të thuash se vepra arti kaq të mëdha janë ndërtuar për qejf? Apo që vijat e Nazcas janë kaq të mëdha që të mund të admirohen vetëm nga ata që kanë mundësi të fluturojnë? Mund të thuash të njëjtën gjë edhe për murin e madh kinez. Por muri i madh kinez ka një qëllim, që është politik dhe luftarak. Dikush mund t'i ketë shëtitur vijat Nazca si një labirint shpirtëror në formën e një objekti të shenjtë, në mënyrë që të gjente ndonjë zbulim hyjnor nga kjo. Fakti që ne nuk e kuptojmë qëllimin e diçkaje, i hap rrugën shumë spekulimeve. Nazca dhe figurat e Nazcas nuk t'i japin asnjë përshtypje kur shihen nga toka. Duhet të fluturosh mbi to. Shenjat janë bërë për dikë që mund të fluturojë. Nuk ka asnjë mundësi tjetër. Shpresoj që arkeologët herët apo vonë të arrijnë në një përfundim të ngjashëm. Po nëse vizitorët nga planetet e tjerë mendohej se ishin zota, a nuk do të kishte histori të shkruara për ta? Mbase përgjigja mund të gjendet para syve tanë, në një prej vendeve më tronditës. Ironikisht, besimi i patundur i Erik von Danikenit se toka është vizituar në të shkuarën prej qënjesh nga planetet të tjerë, përputhet plotësisht me besimin e tij tek Zoti dhe tek Bibla. Është thjesht një çështje interpretimi. Duhet kuptojmë se unë isha një besimtar shumë i devotshëm ndaj Zotit. Me qëra fjala unë ende besoj tek Zoti. Nuk e kam humbur kurrë Zotin tim. Por si i ri që isha, Zoti im duhet ishte i plot fuqishëm. Zoti im nuk i duhej një mjet për të lëvizur, një mjet për të shkuar nga pika A tek pika B. Në atë që të krishterët e quajnë Dhjata e Vjetër, ka disa tregime për Zotin dhe ëngjëjt e tij që vizitojnë tokën. Ndonjëherë këto vizita shoqërohen nga një zhurmë të tmerrshme dhe re të dendur atymi. Në librin e Ezekielit, profeti thot se ai ishte dëshmitari i një vizite nga disa qenie qiellore që erdhën nga qielli me një makineri fluturuese fantastike. Për sa i takon von Danikenit, ky është një përshkrim i detajuar i një takimi me alienat. Kjo është e pabesueshme. Ezekieli përshkruan atë që sheh, por edhe atë që dëgjon. Ai e përshkruan të gjithë ngjarjen që shkëlqen nga drita e Zotit. Profeti përshkruan dhe disa krijesa me krah dhe me 4 fytyra që dukeshin si njerëz dhe që udhtonin mbi një mjet të shëndritshëm në formë rrote. Brenda shkëlqimit të Zotit ishte një farë froni. Në këtë fron ishte ulur një qenie që dukej si njeri, edhe që kishte rroba të shëndritshme. Poshtia i pa disa mjete, pa disa krah. Ai e përshkruan zhurmën e krave, duke e krahasuar me gjëmimin e një ujvare. Ezekieli pa një rrotë brenda një rrote. Kjo duket më shumë si teknologji se sa si diçka mbinatyrore. Nuk mund të supozojmë që njerëzit 3000 vjet më parë dinin të dallonin ndryshimin mes teknologjisë dhe mbinatyrores. Po sikur vizitorët qiellor të Ezekielit të kenë më shumë se sa thjesht imagjinatën e një njeriu fetar. Por nëse do të kishte një bazë shkencore për këtë.
Dikur pata mundësinë të takoja, kaloja kohë dhe të udhtoja me një zotri që quhej Joseph Blumrich. Ai ishte një oficer veteran i NASA-s, i përfshirë në ekspeditën Mariner në Mars. Ai ishte përgjegjësi për sistemin e uljes të sondës Mariner. Ai vetë më tha se ideja për projektin e përdorur tek anija kozmike Mariner, që ul në Mars, i erdhi nga leximi i një teksti biblik, ku flitet për rrota brenda rrotave. Ja një tjetër shembull i kuriozitetit të një njeriu që krijon ide të tilla. Një tjetër figurë biblike që vazhdon të magjeps von Danikenin ishte personazhi që quhet Inok. Inoku nuk është pjesë e Biblës. Në Bibël, në Dhjetën e Vjetër, mund të gjesh vetëm një fjali për Inokun. Kjo është e gjitha. Por në tekstet e pamiratuara nga Kisha, shkruhet shumë për të. Aty gjen librin e Inokut. Inoku është njeriu i parë i Lashtesisë që shkrua në vetën e parë. Unë bëra, unë dëgjova, unë isha atje. Në një prej teksteve të lashta, ky stërgjysh i Noas thotë se e morën zotat edhe e mbajtën për 300 vjet. Atë e morën në qiell. Atje ai takoi më të lartin, që në fe quhet Zoti. Ai takoi më të lartin dhe ai i urdhëroi shërbëtorët e tij që t'i mësonin këtij djalit të ri gjuhën e tyre dhe pastaj t'i mësonin të shkruante. Dhe kështu ai shkruan libra. Sigurisht që ai i njeh të gjithë këta të huaj me emra, sepse i përmend ata. Ai e di se çfarë profesioni ka. Ai e di se cilët mes këtyre jashtëtoksorëve ishin astronomët. Inoku është personi i parë dhe i vetëm, mijëra vite më parë, që thot disa nga emrat e jashtëtoksorëve dhe tregon disa nga profesionet e tyre. Si është e mundur? Kemi një dëshmitar okular dhe askush nuk flet për të. Unë u utova shumë. Ky do të ishte argumenti që do të thonin pasuesit e von Daniken. Pse është kaq absurde që alienët të vinë këtu, kur është kaq e pranueshme që Zoti të ndërhyjë në historinë njerëzore? Ka një ndryshim. Von Daniken thotë se alienët erdhën dhe i dhanë teknologji njerëzve, në mënyrë që kulturat e tyre të përparonin. Pra ata udhëruan objekte, dhanë ide të reja dhe teknologji, dhe prandaj këto kultura përparuan. Ndërsa në anën tjetër, të paktën siç thuhet në Bibël, Zoti nuk u dha njerëzve një orë magjike apo një raketë të re që ata ta përdorin për të mposhtur armiqtë e tyre. Zoti i jep udhëzime, të paktën sipas Biblës. Zoti i jep udhëzime se si të jetosh, edhe jo si të ndërtosh pajisje të reja për të çuar përpara një kulturë specifike. A mund të krahasojmë një koçite e Ezekielit me një UFO? Njerëzit e lashtë përdornin mitet, metaforat dhe imazhet për të përshkruar përvojën e tyre me Zotin. Besoj se nuk duam të bijem në kurthin e marrjes së teksteve fjalë për fjalë. Historitë e dhjatës së vjetër dalin nga njerëzit e asaj kohe. Ata përshkruajnë përvojat e tyre me Zotin sipas kontekstit të tyre. Mund të zbulojmë shumë gjëra duke lexuar dhjatën e vjetër apo duke lexuar për koçite e Ezekielit. Por kjo nuk do të mund na bëjë që të krijojmë lidhje mes koçisë së tij dhe ufove. Kur të gjitha këto histori u shkruan, shkrimi ishte një shpikje mjaft e re. Gjëja e parë që duhet të kenë shkruar është diçka që u ka ndodhur atyre. Ishte kaq e rëndësishme, kaq nxitse dhe kaq domethënëse për ta, saqë duhet ta shkruanin. Pse shoqëria moderne në fund të fundit nuk mundet të kuptojë që këto histori mund të jenë të vërteta? Kërkimi i von Danikenit nxori prova për fenomene të diskutueshëm jashtëtoksorësh dhe jo vetëm në Bibël. Thuhet se çdo fe ka histori të ngjashme rreth zotave me fuqi dhe aftësi spektakolare, të cilët erdhën në tokë dhe ndikuan drejt për drejt në jetën e banorëve të saj. Një ditë mendova me vete se këto histori janë të ngjashme në shumë fe. A mos ato flasin për jashtëtoksorët? Këta të ashtu quajtur zota janë këtu. Ata japin urdhra. Ata i detyrojnë njerëzit të bëjnë disa gjëra dhe befas një ditë zhduken. Por ata gjithnjë zhduken me premtimin se do të kthehen në të ardhmen e largët.
Nëse ashtu siç besoj unë, njerëzit e qytetërimeve të lashta ishin të familiarizuar me udhëtimet hapësinore, nëse njerëzit e lashtë kishin komunikim me qenie të ngjashme me njerëzit nga planetë të tjerë, atëherë ne duhet të presim që të gjejmë prova për këtë në letërsinë e tyre. Dhe kemi gjetur. Në shkrimet e lashta epike, sanskrite të Indis, ka shumë përshkrime të vimanave, ose makinave mitike fluturuese. Një prej këtyre tregimeve është 5000 vjeçar. Në Bhagavata Purana, e cila është një histori e lashtë sanskrite, gjendet përshkrimi një mjeti kozmik që pilotohej nga një mbret që quhej Sholva. Aty shkruhet se anija kozmike ishte prej metali. Ndonjëherë dukej sikur mjeti ishte në dy vende njëkohësisht. Lëvizjet e saj ishin të ngjashme me ato të një fluture. Këto përshkrime përputhen me ato që raportojnë njerëzit që merren me vëzhgimin e UFO-ve sot. Në tekstet të tjera sanskrite, si Mahabharata, Rigveda edhe Ramayana, gjenden përshkrime të vimanave që arrinin në gjerësi deri në 30 metra. Shpesh ato janë të pajisura me aftësitë e avionëve modern. Një vimana prodhonte një vazh drite, e cila kur përqendrohej tek një objekt e konsumonte me fuqinë e saj. Është si një film i Beck Rogersit apo si Flash Gordoni i viteve 80. Ata duket sikur lexojnë fantashkencën më të tërbuar. Njerëzit fluturojnë me anije që quhen vimana. Ata hedhin në erë njëri tjetrin dhe zhvillojnë dy luftime ajrore apo shkatërrojnë qytete të tëra. Gjëja më e çmendur është se këto histori pranohen plotësisht nga shoqëria moderne e Indis. Nuk mendoj se mund të themi që këto përshkrime janë vetëm imagjinat, megjithse u shkruan mijëra vite më parë. Ato përputhen me atë që raportojnë shumë njerëz sot, për sa i takon vëzhgimit të UFO-ve. Por a ishin thjesht pralla mitologjike dhe fantazi, apo ngjarje të vërteta fizike, që njerëzit u përpoqën t'i përshkruanin sa më mirë që mundeshin? Për mua kjo e dyta ka më shumë kuptim. Mund t'ju them se në Indi unë do t'isha i papunë, sepse po të flisja atje për alien të lashtë dhe zota të lashtë, askush nuk do të habitej. Kur mbështesin pretendimet e tyre për vizita nga jashtëtokësorët, teoricienët e alienëve të lashtë i japin dy shembuj. Ka prova nga ato që mund të lexosh, siç janë ato të teksteve të lashta, si dhe prova nga ato që mund të shohësh. Mes llojeve më të hershme të mostrave fizike, në të gjithë botën ka shumë vizatime të bëra në shpella dhe mbi shkëmbinj, si dhe skulptura guri. E dini që një foto vlen sa 1000 fjalë. E kur shikon piktura në një shpellë në Itali që tregojnë dy astronaut me helmeta në kokë, atëre për çfarë mund të bëhet fjalë tjetër? Çfarë mund të jetë? Secili prej këtyre vizatimeve apo statujeve të lashta tregon njerëz të veshur me rroba të çuditshme për kohën dhe padyshim me veshje koke shumë të pazakontë. Të jenë vërtet përshkrime të astronautëve të lashtë, vizitor nga botë të tjera, që zbritën në tokë mijëra vjet më parë. Në të gjithë botën kemi statuja, skulptura, piktura dhe përshkrime të këtyre qenieve jashtëtoksore. Edhe në SBA, në kanjonin Seko të shtetit Utah, kemi gjetur piktoglife të disa krijesave shumë të çuditshme. Ato kanë antena në kokë apo helmeta. Në anën tjetër të botës, për shembull në Kimberley të Australisë, kemi të njëjtat piktura të këtyre qenieve me helmeta dhe me një aureol rreth kokës. Pyetja që unë kam është, çfarë pam paraardhësit tanë që i shtyu të pikturonin gjëra të tilla në muret e shpellave të tyre? Në një tjetër kontinent, në qytetin Guatemala, kemi gjetur një skulptur që të kujton frikshëm astronautët e ditëve moderne. Njeriu në skulptur ka veshur një helmet, ka një tub në gojë dhe në gjoks ka disa shenja që duken si butona apo si një aparat për frymëmarrje. Si është e mundur kjo 1500 vjet më parë? Në Kolumbi, në disa varre, u gjetën mira artefakte që dukeshin si avionët e ditëve moderne. Ai ka krah të palëvizshëm, ka trup avioni
Ka edhe një bish të pasëm vertikal, që nuk ka të bëjë me natyrën, por me aerodinamikën moderne. Ka mundësi që para arsit tanë të kem parë diçka të tillë apo të ngjashme duke fluturuar në qiell. Nuk ka dyshim që po. Një tjetër artefakt shumë interesant i gjetur është ai në Muzeun e Stambollit. Në të paraqitet një astronaut që nuk i duket koka, i ulur brenda një mjeti kozmik. Mund të shohësh duart e tij, mund të shohësh tubat që lidheshin me pajisjet. Ai ka veshur një kostum dhe këmbët e tij aty brenda janë të mbledhura. Edhe për një sy të pastërvitur, kjo duket shumë aerodinamike dhe si diçka që ka ardhur nga kozmosi. Këta njerëz kanë qenë dëshmitar të diçkaje, atyre u është thënë diçka. Ata u përpoqën që ta përshkruanin këtë në mënyrën më të mirë që mundën, me teknologjitë që kishin në atë kohë. Shumë prej këtyre qytetërimeve të lashta ishin të ndarë nga njëri tjetri në kohë dhe në hapësirë. Edhe pse nuk kishin komunikim me njëri tjetrin, ata sidoqoftë arritën të tregojnë të njëjtat gjëra. Kjo ndodhi sepse ata patën të njëjtat përvoja. Ata të gjithë mendonin se ne bëjmë pjesë në një hierarki kozmike qenies. Mendoj se kjo mund shpjegohet kaq thjesht. Por për Erik von Daniken, edhe mbështetës të tjerë të hipotezave rreth astronautëve të lashtë, ilustrimi më domethënës mund të gjendet në Meksik. Zona arkeologjike e banorëve Maja në Palenque ishte e braktisur prej shekujsh para se të gjendej krejt rastësisht nga eksploratorët spanjoll. Pasi të kesh ngjitur këto shkallë, befas të shfaqen përballë piramidat e Palenques. Këtu në thellësi të një varri të lashtë, në një prej tempujve shekullor, gjendet sakrofagu rreth 7 ton i rënd, i sunduesit të shekullit të 7 të Palenques, Pakali i Madh. Sundimtari Pakal vdiq këtu në Palenque. Ai ishte një udhëheqës misterioz i Majave, një gjigant i vërtet. Ishte 2 deri në 2.4 metra i gjatë. Ata ndërtuan këtë piramidë rreth varrit të tij. Majat e adhuronin atë, si ti ishte një zot. Sarkofagu i mbretit Pakal është zbukuruar me gdhëndje që u bën një shembull i famshëm i artit maja. Shumë njerëz besojnë se këto gdhëndje tregojnë Pakalin duke zbritur në botën e nëndheshme të majave. Por teoricienët e astronautëve të lashtë i interpretojnë këto gdhëndje ndryshe. Këtu kemi të bëjmë me diçka të jashtëzakonshme. Aty shikon një burr që është i ulur në një sipun kapsule. Ai ka një farë maske mbi hund, dhe me dorën që ka ngritur mund shohësh që po kontrollon diçka. Ndërsa me dorën tjetër po ndes diçka. Thembra e këmbës së tij të majt është mbi një pedal dhe jashtë kapsule shohim flak. Kjo është e pabesueshme. Kjo është një provë absolute për ekzistencën e jashtëtoksorëve. 3, 2, 1. Nëse shohim astronautët tanë kur janë brenda anijes kozmike apo në një shuttle hapësinor me pajimet e tyre veshur, duhet të themi se ata kanë ngjashmëri me këto qenie. Duhet të bëjmë pyetjen nëse ky është thjesht një artefakt që do të tregojë diçka simbolikisht, apo ata përpiqeshin të përshkruanin diçka me njohuritë e tyre të kufizuara dhe pikërisht atë që po ndodhte në atë kohë. Por ai ishte sundimtari Pakal, thjesht një mbret maja që të gjithë e pëlqenin. Apo ai ishte ndonjë vizitor i rëndësishëm nga një tjetër territor? Apo ishte një jashtëtoksor nga një tjetër planet? Megjithse shumë shkencëtar dhe arkeologë hedhin poshtë interpretimin e von Danikenit për gdhëndjet në Palenque, vizitorët në këtë zonë dëgjojnë histori dhe marrin suvenire që mbështesin teorinë e tij. Kjo është teoria e Erik von Danikenit. Koçite Zotave. Paskali po ngjet raketën, ka komandën në duar, këto janë pedalet, motori, edhe zjarri i raketës. Kjo duhet të jetë kabina. Ky këtu është oksigjeni. Arkeologët thonë se ky është një përshkrim i sundimtarit Pakal dhe udhëtimit të tij në botën e nëndheshme. Ai po shkon në tokë dhe jo në hapësirë. Të dyja janë teori interesante, dhe secila mund të jetë drejtë.
Gjatë viteve të fundit, vari i Pakalit u mbyll për turistët edhe vizitorët e rastësishëm. Por megjithse sarkofagu nuk mund të vizitohej, teoricienët e astronautëve të lashtë mundën të gjenin edhe më shumë prova në gdhëndjet që janë në muret e Palenkës. Kjo është shumë e ngjashme me atë që gjendet në varrin e sundimtarit Pakal. Të çuditshme janë dhe mënyra se si ai mban dorën e majt dhe pozicioni i kyçit. Ktu duket një farë zjarri që del nga raketa. Por sundimtari Pakal mund të mos ketë qenë i vetmi alien që eci përmes rrënojave të Palenkës. Banorët Maja kishin një kalendar dhe një sistem matematikor shumë të përparuar. Pse ishin kaq të fiksuar pas hyjeve? Kultura e tyre ka qenë një prej më të përparuarave të lashtësisë, por Majat u zhdukën rreth vitit 500 dhe ne nuk e dim se ku shkuan ata. Një prej shpjegimeve për ikjen e Majave është se ata ishin alien, ndaj dhe e braktisën planetin ton. Por a janë vizatimet e lashtë në shpella edhe gdhëndjet në gur të vetmet ilustrime që i mahnitin teoricienët e alienëve të lashtë? Në vitin 1929, historianët zbuluan një hartë, e cila ishte pikturuar mbi një copë të një lëkure gazele. Ata gjurmuan prejardhjen e kësaj harte deri tek një admiral turk i shekullit të 16, i cili quhej Piriris. Në kontrast të fortë me shumë hartat asaj periudhe, kjo hartë përshkruan sipërfaqe toke që ende nuk janë eksploruar. Ajo tregon bregdetin e Antarktidës siç ekziston në mbulesën e akullit. Kjo është shumë e habitshme, sepse kjo do të thotë se harta është bërë në një kohë kur Antarktida nuk ishte mbuluar nga akulli. Mirë po Antarktida ka qenë pa akull miliona vjet më parë. Harta tregon shumë qartë bregdetin e Evropës dhe të Afrikës Veriore. Por është pasqyrimi i Antarktidës Veriore ai që i habit shumë teoricienët e alienëve të lashtë, sepse kjo zonë do të zbulohej rreth 300 vjet më vonë. Duhet të mos harroni se Antarktida është mbuluar nga një shtresë akulli 1.6 km e trash. Radarët që shohin në thellësi të tokës u shpikën vetëm në vitin 1958. Kur hartografët e mbivendosën hartën e Piririsit mbi një hartë moderne të botës, ata u habitën kur vunë re se harta e lashtë ishte tejet e saktë deri në detajet më të vogla. Si ka mundësi që krijuesit e një harte disa shekullore të njihnin malet dhe lumejt që nuk ishin zbuluar ende? Unë nuk di që në vitin 1531 dikush të ketë fluturuar mbi sipërfaqen e tokës aq lart sa duhet për të skicuar topografin, po poshtë akullit si arrinin të shihnin. Hartat e tyre ishin shumë të sakta. Ne e dim që ata nuk shkuan në Antarktid që ta eksploronin, por ata ishin në gjendje që të vizatonin një hartë të saj. Por nëse alienët e lashtë kishin teknologjinë për të udhëtuar në univers, pse provat e vetme të udhëtimeve të tyre janë në formën e disa gdhëndjeve apo të një harte misterioze? A nuk duhet kishte shenja të një teknologjie të lartë? Shenja që mund të jenë shumë të mëdha për të mos u vënë re. Po më thoni se njerëzit e kësaj epoke i ndërtuan këto me duar? Nuk e besoj. Kur bëhet fjalë për kërkimin e provave rreth alienëve të lashtë, Erik von Danikeni nuk lë gur pa lëvizur. Kam mbledhur informacion për më shumë se 40 vjet. Ka 2 lloje provash që e mbështesin teorinë time. Një prej burimeve është letërsia. Kjo mund të jetë letërsia arkeologjike ose mitologjike. Lloji tjetër janë objektet praktike. Për shembull, piramidat janë të lidhura me zotat, të cilët dikur zbritën nga qielli tek ne toksorët. E pa një ndim të vogël ndërplanetare, në çmë mënyrë tjetër mësuan egjiptianët e lashtë të vendosnin thuajse 2.5 bilion bloqe të nxjerrë nga shkëmbit gëlqeror dhe ata granitik për të krijuar piramidën e madhe. Në çmë mënyrë njerëzit parahistorik i zhvendosën shkëmbijt masiv të Stonehenge-it në Angli. Në çmë mënyrë, ndërtuesit e lashtë në Cusco të Perus i ndërthurën gurët kaq mirë sa dhe një brisk nuk hyn dot mes tyre. Ndërsa udhëtoja nëpër botë, duke u përpjekur që të zgjidhja këtë enigmë të botës së lashtë, vura re se nuk ka shumë gjëra ku të bazohesh.
por ekzistojnë bloqe gjigande shkëmbinjsh, copa masive graniti dhe shkëmbinj kolosal, që ndonjëherë peshojnë deri në mijëra tonë. Këta shkëmbinj kanë përmasat e një vagoni treni dhe ato mund t'i gjesh në Peru, Bolivi, Meksik dhe Egjiptin e lashtë. Duhet të pyesësh veten, pse edhe si mundën njerëzit e lashtë t'i tërhiqnin këta shkëmbi me përmasat e një vagoni treni dhe t'i vendosnin bashk duke krijuar këto ndërtesa gjigande. Mbase struktura megalitike më e njohur dhe më misterioze në botë është piramida e madhe e Gizës. Ajo është më e vjetra dhe më e madhja e 3 piramidave të mëdha të Egjiptit. Ndërtimi i kësaj mrekullie inxhinierike besohet të ketë zgjatur 22 vjet, rreth vitit 2560 para erës sonë. Por për teoricienët e alienëve të lashtë, këto numra nuk përputhen. Piramida e madhe nuk u ndërtua vetëm në 22 vjet. Nga pikpamja logjistike, për të arritur këtë, i binte që çdo 9 sekonda një blok shkëmbor duhet coptuar, transportuar dhe vendosur në vendin e vet. Ka shumë inxhinier modern që kanë pranuar se as ata nuk mund ta bëjnë për 22 vjet. Ka shumë teori se si është ndërtuar piramida e madhe e Gizës. Ka aq shumë teori sa që të hutojnë. Këtu përfshihen vizitat nga alienët, ngritja pezull e gurve përmes një sistemi zëri dhe antigraviteti. Mijëra punëtorë që tërheqin litar të gjatë në një platformë 3 presje 2 kilometra të gjatë e për t'i çuar bloqet tek piramida. Por unë di se bloqet janë vendosur aq saktë dhe se arkitektura është aq e përsosur, sa edhe njerëzit modern të ditëve të sotme me teknologjinë moderne do ta kishin shumë të vështirë të tregueshin aq të zot. Si ka mundësi që në brendësitë piramidës, brenda varreve, ata ndërtuan zona me granit dhe mermer, e që ishin të përsosura dhe të pastra? Po, më thoni se njerëzit e kësaj epoke e bën këtë me duar? Nuk e besoj këtë. Përmasat dhe pesha kolosale e gurve e shumëzuar me numrin e tyre, sjell një rezultat të sigurt. Ndërtimi i piramidës së madhe të Gizës mbetet një prej mrekullive dhe mistereve më të mëdha të inxhinierisë arkitekturore. Nuk dua që të eliminoj zotësinë njerëzore, sepse besoj që ne kemi aftësinë për të ndërtuar gjëra të tilla, por nuk jam i sigurt te njohuritë e përdorura. Për të ndërtuar disa nga këto monumente, duhet këtë pasur një lloj ndërhyrje apo disa njohuri që u janë dhënë njerëzve të lashtë për të zbatuar udhëzimet. Në Egjipt një histori e vjetër thotë se piramida e madhe e Gizës u ndërtua nga një faraon që quhej Saurit. Por pastaj thonë se Sauriti është i njëjti person që hebrejt e quajnë Inok. Inoku është një profet në Dhjetën e Vjetër. Ka librat e Inokut që quhen tekstet e pamiratuara. Ka një lidhje mes Inokut dhe këtyre alienëve. Ai thotë mjaft qartë se u takua me jashtëksorët. Në shkrimet e librit të Inokut thuhet se ai urdhëroi që të ndërtojë një ndërtesë pashkatrueshme nga mijëra vitet e së ardhmes. Në tekstet e lashta egjiptiane shkruhet se piramidat u ndërtuan nga qeniet njerëzore me ndihmën e rojeve të qiellit, pra zotave. Ne kemi propozuar idenë që piramidat u ndërtuan nga duart e njeriut, por me ndihmën e teknologjisë jashtëkoksore. Si një prej 7 mrekullive të botës, piramida e madhe e Gizës mbetet jo vetëm një mister arkeologjik, por dhe një mrekulli gjeografike. Në vitin 1877, shkrimtari dhe teologu Joseph Sayce vërtetoi se kjo piramidë qëndron pikërisht aty ku priten paraleli më i gjatë dhe meridiani më i gjatë, pra tek qendra e saktë e të gjithë masës së tokës të planetit tonë. Po ashtu,
secila prej 4 faqeve të saj përputhet pothuajse saktësisht me 4 anët e busullës, megjithse ky instrument u shpik mira vjet më vonë. Por është thjesht një rastësi që ndërtimi i piramidave të ngjashme me ato të Egjiptit të lashtë po zhvillohej edhe në krahun tjetër të botës. Ka piramida në ishuj të largët të Oqeanit Paqësor, në Indi, në Meksik, pra diçka që gjendet në të gjithë botën. Arkeologët nuk kanë mundur ta shpjegojnë pse kultura shumë të ndryshme që ndaheshin nga oqeanet ndërtuan të njëjtat struktura dhe në shumë pikpamje në të njëjtën mënyrë. Këtu në Meksikën qendrore gjendet një qytet i lashtë më shumë se 2000 vjeçar. Ai quhet Teotihuacan, që do të thotë qyteti i Zotave. Në qendër të tij është piramida e diellit. Në mënyrë të pabesueshme, perimetri i kësaj piramide është i njëjtë me atë të piramidës së madhe të Gizës. Një rastësi strukturore kjo, apo ka mundësi që të dyja piramidat të jenë frymëzuar nga të njëjtët arkitekt? Ka 2 teori për këtë. E para, ndoshta ata mësuan të njëjtin gjë nga një racë alienësh. E dyta, duhet të ketë pasur udhëtar të lashtë në këtë planet që shkonin nga njëra zonë në tjetrën gjatë mijëra viteve të shkuara. Por skeptikët thonë se kjo është mënyra më e thjeshtë arkeologjike e interpretimit. Unë nuk mendoj se ky është rasti. Në Teotihuacan kemi një piramidë gjigande kushtuar diellit dhe një kushtuar hënës. Sipas legjendës, këto u ndërtuan nga disa zota që ishin gjigant në fund të njërit prej shkatërimeve të botës. Qytetrimet si ai i Aztekëve, Majave dhe indianëve Hopi të Arizonës Veriore besonin se bota ishte shkatëruar 4 herë në të shkuarën, një herë nga akulli, një herë nga zjarri dhe një herë nga uji. Çdo herë njerëzimi rindërtonte nga fillimi. Sipas tyre, Teotihuacani u ndërtua në fillim të njërës prej këtyre 4 botëve. Mund të bëni pyetjen, pse të ndërtojnë këto struktura masive? Për çfarë qëllimi? Për shembull, në Egjipt, faraonët mund të kishin ego të madhe dhe donin të mbeteshin në mendjet e njerëzve, ndaj dhe ndërtonin këto mazoleume kolosale për ta. Apo është e mundur që këta njerëz të lashtë donin të linin diçka pas për ne? A është shkruar në librat e lashtë egjiptian qëllimi i ndërtimit të piramidave? Mos ndoshta ato u ndërtuan për të magazinuar njohuritë? Thuhet se në to ruhen 300 libra që përmbajnë njohuritë e universit, të cilat u diktuan nga rojet e qiellit. Sigurisht që piramidat nuk janë monumentet e vetme të lashta që vazhdojnë të habisin shkencëtarët dhe arkeologët. I ka me mira monumente që mund të gjenden në çdo skaj të botës. Në një zonë të izoluar të Oqeanit Paqësor, gjendet një prej vendeve më të shkreta, por të banuara në botë, Ishulli i Pashkëve. Këtu mbi 800 roje prej shkëmbi që quhen Moai, kontrollojnë bregdetin e ishullit. A janë ato statuja primitive, apo portretet vizitorëve alien prej mijëra vitesh më parë? Çfarë qëllimi të kenë pasur, derisa u ndërtuan në mënyrë të tillë që t'i rezistonin mijëra vjetëve. Janë ndërtuar nga bloqe shkëmbore që peshojnë disa tonë. Njerëzit ndërtonin struktura me këto bloqe të mëdhenj megalektik shkëmbinsh, edhe kjo ndodhte në të gjithë botën. Por pretendohet se njerëzit primitiv po e bënin këtë pa asnjë arsye të mirë.
Një prej gjërave që marrim në konsiderat për sa i takon asaj që mund të arrinin kulturat e lashta, është nëse mund të shkruanin apo jo. Në fakt, kemi shumë pak prova për shkrimin e tyre dhe se si ata shkruanin. Mirë po në Egjipt, kemi më shumë shkrime dhe vizatime që i tregojnë egjiptianët e lashtë duke ndërtuar piramidat, të cilat na japin një ide për teknologjinë. Ndërkohë që në vende si ishulli i Pashkëve, nuk kemi prova të shkruara se si ata ndërtonin. 4.800 kilometra më larg në Republikën e Bolivis, ekzistojnë punime në shkëmb që ngjajnë shumë me statujet e ishullit të Pashkëve. Tiwanaku është kaq i lashtë sa që sfidon edhe teknikat moderne të përcaktimit të datës. Mendohet se ai është mbi 1700 vjeçar, mbase ky është qyteti më i vjetër në botë. Por skulpturat në Tiwanaku u ndërtuan me të njëjtin stil dhe me të njëjtat shprehi enigmatike si kushërinjtë e tyre të largët në ishullin e Pashkëve. Shumë gjëra nga Tiwanaku mund t'i shohësh në qytetërime të tjera më të hershme, si ata në Peru. Shikon të njëjtët modele, të njëjtën ikonografi dhe pajime. Mund të shohësh qartë origjinën e tyre. And you can see the ancestry of this. Por ndërsa turistët mbushin rrënojat e Tiwanakut, mbase vendi i lashtë më mistik në botë gjendet vetëm disa qindra metra më larg. Me relativisht pak interes për shumicën e vizitorëve, Pumapunku është një fush dhe rrënoja shkëmbore që emocionon dhe stimulon imagjinatën e teoricienëve të alienëve të lashtë. Sipas mendimit tim, prova më domethënëse që ne kemi te ky puzzle i astronautëve të lashtë është Pumapunku në malet e Bolivis. Dërsa piramidat e Gizës janë arritje të pabesueshme, në krahasim me Pumapunkun, piramidat janë lodra fëmijësh. Logjika nuk ekziston në Pumapunku, sepse aty kemi struktura megalitike që gjenden në të gjithë zonën, sikur të jenë shqyer nga një forcë e madhe. Bloqet e Pumapunkut ishin prerë kaq mirë sa që dikur ndërthureshin në mënyrë të përsosur si pjesët e një puzzle-i të ndërlikuar. Por gurorja më e afërt është mbi 16 kilometra larg. Si erdhën këtu këto copa kolosale shkëmbish, disa prej cilëve peshojnë qindra tonelata? Po flasim për një vend që gjendet 4500 metra mbi nivelin e detit. Kjo do të thotë se atje lart nuk ka pemë që ti përdorësh për të lëvizur gurët. Aty rritet vetëm bari dhe disa shkurre.